dhe prapa ta do vazhdojnë të drejtojnë. Pra ndaj, unë besoj që mënyra... Pra ndaj, mund, mund t'i... Enverogja vazhdoj për 20 vite, pa bërzjedje. Ky ka të pak nga 2013-a që nuk bën zjedje, sepse i bleni, shantajon, i bën të gjitha instrumentat, përdor krimin, përdor të dhenat personale. Po, më po, një demokraci hibride, në fakt që nuk është aspekt demokraci. Por pjëtja që kam unë, si dalim në nga këtë qërthu, do dalim me revolucion tajqësor, që nuk të shënë gjë mënyra e vetëme, unë besoj, dhe be shumë nga kolegët e mi, mm -hmm. dhe ajo pjesë e shoqëris e cila është më e kthjelluar dhe që e tregon vetën e saj duke refuzuar politikën e vetë, besoj që e kërkon një alternativë të tjilë, të tipit, do duhet të jemi ndryshe nga gjithë pjesa tjetër cila ishte partia demokratike 32 vite më parë, ishte totalisht ndryshe nga këneta e partis punës dhe partis komuniste. Dhe ishte a i mjetë, ajo mënyrë e të shfaqurit me njërës qytetruar, me njërës që flasin dhe nuk bërtasin, me njërës që arsuetojnë dhe nuk shajnë, me njërës që distancohen nga gjitha praktikat dhe gjurme dhe hijet e korupcionin që mund kem pasur më parë, sepse kjo është mënyra se si ti mund të kryosh besu shmërin të kësë paku 50% e elektoratit që refuzon se cilin për e përfajsus e, dhe të vjetër politikës. Dhe së bashku me të, edhe me mbështetjen e partnerve Euro-Atlantik. Kjo është formula të këtë cila unë besoj që mund të kundërvihet që farë doloj regjimi qoftë ofte dhe këti të ramës.